Yeah, real talk. Dashni ja e karit, dashni ja po digje si cigare barit. Si mos mi qenë në këtë bot, sa herën bi dashni ke vra vetën ta të shok. Kur vat, po du më veç lekun, kush ka benze, kush ka airbegun. Petë rastit po ashtu, shëshnja që ke pas mos ka për t'ekzistu. Pur, jeni bo gjithë bës shira, sa herë këni hal, të merë një me t'mira. Interes, mërë interes, ju ke hynë njërzën gjak, ju ke bo ves. You can both ask. You can both ask. Interest, more interest. You can hear me as a jack. You can both ask.